Përshëndetje dhe shumë të në temën e parë për ditën e sotme, shkolla psikodinamike dhe kontributet e saj në thellimin e njohjes për njeriun. Pra, vazhdojmë të trajtojmë çështje të lidhura me personalitetin dhe teoritë për personalitetin, si një koncept i rëndësishëm në shkencën e psikologjisë. Sot do flasim për shkollën psikodinamike dhe vendosim në kontekstin formal. Jemi në fillimin e shekullit të 20, në zhvillim i gjithanshëm i shoqërisë njerëzore, ekonomik, social, politik, kulturor dhe shkencor. Kemi vetëm zhvillimin e shkencave natyrore, vetëm zhvillimin e teknologjisë, por edhe zhvillimin e shkencave humane. Njëra prej të cilave është edhe psikologjia, që nga koha kur vit 1879 Julian apo Wilhelm Wundt themeloi, hapi laboratorin e parë, duke i dhënë kështu jetë të pavarur psikologjisë si një disiplinë shkencore. Kemi në 10 vjeçarin e tretë të zhvillimit të psikologjisë si një shkencë e pavarur dhe pikërisht kemi kontributin e Sigmund Freudit dhe të shkollës që ai përfaqësonte psikoanalitike ose psikodinamike. Sikurse edhe në ditët e sotme, edhe atëherë, përgjithsisht njerëzit mendonin ishte përhapur pamjen se njeriu, individi njerëzor është një qenie racionale, pra që di se ç'thot dhe se ç'bën. Freud ishte psikologu i parë që sfidoi këtë pikpamje. Sipas tij, ne në të shumtën e rasteve, sillemi në mënyrë irracionale dhe vetëm në pak raste, apo rrallë, ne e dim pse sillemi kështu apo pse sillemi ashtu. Për më tepër, Freudi hodhi pikpamjen se mendja njerëzore është një fushë betejë e vazhdueshme, është një vend ku vazhdimisht bëjmë betejë, luftojmë me njëra tjetrën, instikti dhe arsye. Për këtu kemi një luftë vazhdueshme midis instiktit dhe arsyes, kemi një dinamikë dhe termi që formulimi që përdor Freudi është psikodinamike. Për këtu edhe shkolla psikodinamike. Prandaj flasim edhe për shkollën psikodinamike. Siç kemi thënë më parë, Freudi, një personalitet i shquar në psikologjinë botërore, shkencën e psikologjisë, ishte një mjek psikiatër vienes, i cili shillonte vizita të vazhdueshme pacientëve të tij, duke përdorur metoda ndryshme, metodën e asociimeve të lira. Freudi i dha jetë një drejtimi të ri të studimit të psikologjisë që ishte ai psikoanalizës. Pikërisht gjatë punës së pacientët, Freudi vuri re se pacientët i shfaqin shtrëngullime të mendore, sjellje jo normale, në veprimin e ngjarjeve të cilat nuk i mbahen. Kjo është piknisja e teorisë së Freudit për personalitetin. Pikërisht teoria e Freudit do të jetë një kontribut i rëndësishëm në tre drejtime kryesore. Teoria e Freudit për personalitetin sjell koncepte të tilla si nivelet e ndërgjegjës, apo sistemet e personalitetit, apo edhe stadet e zhvillimit psikoseksual tek individi njerëzor, tek njeriu. Thanë pak më lartë që Freudi nga vizitat me pacientët i rezultonte që këta të shfaqin shtrëngullime të sjelljes, shtrëngullime mendore, edhe në veprimin e ngjarjeve të cilat nuk i mbanin në. Për këtu, Freudi mori shkas për formuluar konceptin nivelet e ndërgjegjës, duke folur për tre nivele të ndërgjegjës: e vetëdijshme, e paravetëdijshme dhe e pavetëdijshme. Ose, nuk përdorim një terminologji tjetër, e ndërgjegjshme, e parandërgjegjshme dhe e pandërgjegjshme. Nuk flasim për të vetëdijshme ose për vetëdije. E vetëdijshme, pra, është pjesa e mendjes njerëzore për të cilën ne jemi të vetëdijshëm në një moment të caktuar, në një çast të caktuar. Pra, tu, në përbërje të vetëdijes apo të vetëdijshmes, kemi material psikik që mund të jetë ndjenja, mendime, ndijime apo edhe kujtime. Freudi na sjell një moment konkret për të analizuar. Kështu, jemi duke menduar, pra, mendja jo, mendimi ynë shkon tek një testim, tek një provim që kemi për të zhvilluar. Atëherë, mendimi ynë për testimin, për provimin e radhës,
bën pjesë pikërisht në të vetëdijshme, në vetëdijen tonë. Prej këtu, ne duke qenë që është e vështirë të qëndrosh i përqendruar për kohë të gjatë, për një interval shumë të gjatë kohë, prej këtu mendimi ynë shkon tek një objekt tjetër, themi tek një kafshë shtëpiake. Atëherë, Freud u interesua se ndërsa ne mendojmë për kafshë shtëpiake, çfarë ndodh me mendimin tonë për testimin, për provimin e radhës, ku shkoi ai? Prej këtu Freud formuloi nocionin, formuloi konceptin para vetëdije. Pra, në para vetëdije bëjnë pjesë materiali psikik, i cili ka qenë pjesë e vetëdijes, por tani shkon për tej kufive të vetëdijes dhe vendoset në para vetëdije. Ky material psikik mund të jetë mendime, mund të jenë perceptime, mund të jenë kujtime. Gjithashtu Freudi foli edhe për nivel të tretë të ndërgjegjës, që është e pavetëdijshme, ose e pandërgjegjshme, ose pavetdijshme. Sipas Freud, në pavetdijen tonë bëjnë pjesë të gjitha ato kujtime, të cilat kanë qenë pjesë e vetdijes, por që për shkak se kanë qenë ankthdiellëse, trodhitëse, janë dëbuar prej aty dhe janë vendosur në pavetëdije. Pra janë pjesë e asaj. Janë vendosur në ato pjesë të mendjes njerëzore që Freud e konceptonte, përdorte formulimin e pavetdijshme, e pandërgjegjshme. Gjithashtu, janë vendosur në pavetdije, janë vendosur dhe instinkte apo dëshira për cilat ne nuk kemi qenë ndonjëherë të vetëdijshëm. Këto instinktet që sillte Freudi në analizë ishin instinkti agresiv dhe ai seksual. Përveç Freudi e vinte theksin tek pavetdija si një pjesë e rëndësishme, madje pjesa më e rëndësishme e mendjes psikikës njerëzore. Për më tepër, Freudi bonte krahasimin edhe me iceberg minimal prej akut, një masë akuj që luskon në oqean. Vetëdija, Freudi e përqaste, krahasonte me pjesën e sipër të icebergut që qëndron mbi ujë, nën të ishte para vetëdija dhe pjesa më e madhe e icebergut, të materialit psikik. Për analogji me icebergun, bënte pjesë në pavetëdije. Për më tepër, zhvillimet e deri atëhershme shkencore, sidomos në fushën e psikologjisë, e anashkalonika e shpërfilin këtë pjesë të psikikës të mendjes të njerëzore. Momenti i dytë, të cilin e trajton Freudi në teorinë e tij, është ai i sistemeve konfliktuale të personalitetit. Freudi foli për 3 sisteme të personalitetit, të cilat ishin idi, egoja dhe superegoja. Ose thënë ndryshe, nën vetëdija ose nën ndërgjegje, ndërgjegja psikologjike apo uni psikologjik dhe ndërgjegja morale apo uni morale. Çfarë ishte idi? Së pari, pra ndryshe ju referuam si nën vetëdijë, si nën ndërgjegje. Ne të shohim që idi është i gjithë i pavetëdijshëm. Idi është pikërisht energjia me të cilën neve lindur, është instinkti i jetës dhe i vdekjes. Idi prodhon në mënyrë të vazhdueshme kërkesa, imazhe, fantazi, dëshira, por nuk mund të veprojë në mënyrë të pavarur. Idi furnizon personalitetin tonë me këtë material psikik, furnizon libido, energjinë që i nevojitet personalitetit tonë. 2 sistemet e tjera ishin në super egoja dhe egoja. Kur flasim për super ego, mund ta konsiderojmë, mund ta formulojmë si ndërgjegje morale. Pra, në super ego do të bëjmë pjesë të gjitha ato rregulla dhe ndalime që prindrit ose agjencitë e tjera socialistës apo shoqëria e madhe, sistemi kulturor ku bëjmë pjesë, ka formuluar dhe na i ka mësuar
dhe ne I respektojmë këto ndalime, këto rregull, ose superego e kërkon diçka të tillë. Gjithashtu në superego përpjes edhe ideali, pra ato sjellje për cilat ne marrim kënaqësi ose shpërblim. Sistemi I tretë ishte egoja ose ndërgjegja psikologjike ose uni psikologjik. Funksioni I egos ishte që të kënaqte, sipas Freudit. Funksioni I egos ishte që të kënaqte dëshirat e idit. Po, nga ana tjetër, parimi me cilin funksiononte egoja ishte parimi I realizimit të së mundshmes. Egoja përbënte një sistem logjik, racional, realist të personalitetit tonë. Dhe do shohim që këto tre sisteme të personalitetit janë konfliktuale me njëra tjetrën. Sigurisht punë do të shkonin shumë më mirë nëse këto sisteme do të ishin në harmoni. Jo, nuk ndodh. Kështu këto sisteme janë në konflikt me, pra kemi tre sisteme konfliktuale. Edhe një herë, idin, egon dhe super ego. Tham pak më lart që idi paraqet kërkesën vazhdueshme. Ai kërkon të shmang lëndimin, kërkon që të kënaqet menjëherë, dhe paraqet kërkesa të vazhdueshme egos, unit psikologjik. Nga ana tjetër superegoja, e cila ka si karakteristikë të saj gjykimin e ashpër, përballjen me normat që ka vendosur shoqëria. Ne shohim që egoja, pra uni psikologjik, është vazhdimisht në përpjekje për të ndërmjetësuar, në përpjekje për të arbitruar ndërmjet idit edhe superegos. Nga njëra anë, idi paraqet vazhdimisht kërkesa të tepruara, ndërsa nga ana tjetër, superegoja është gjithmonë aty me qëndrimet e saj, me gjykimet e saj të ashpra. Sigurisht kësaj shtojmë edhe vështirësitë e mjedisit ku individi njerëzor me psikikën e tij, me psikologjinë e tij dhe jeton. Sigurisht që parimi me cilin funksionon egoja është parimi I realizimit të së mundshmes, pra dhe ne e emërtuam atë si një sistem logjik, racional dhe realist të personalitetit njerëzor. Dhe duke qenë si I tillë, egoja kërkon që të gjejë ekuilibrin. Po, ajo është e vendosur vazhdimisht, përjeton ankth për shkak të dëshirave të kërkesave të tepruara të idit, dhe nga ana tjetër është përballë me gjykimin perfekt të superegos. Atëherë në ndihmë egos I vijnë, pra unë psikologjik, I vijnë mekanizmat mbrojtës. Pra këtu është koncept I formuluar nga Freudi dhe I shtjelluar më vonë edhe nga autorë të tjerë. Koncepti I mekanizmave mbrojtës të egos. Autorët kanë listuar të paktën 10 të tillë, nga cilët 6 janë më kryesorë, po ne do të referohemi sot, të trajtojmë sot vetëm mekanizmin kryesor të mbrojtës të egos, që është represion. Do të ndryshe ndrydhja e kujtimeve, të cilat janë, siç thamë, pak më lart, përbëjnë diçka që është, përbëjnë një material psikik që është tronditës, që është ankthndjellës, që është lëndues. Pikërisht pra, represioni është mekanizmi mbrojtës që I mundson egos që t'i zboj këto material psikik, tronditës, lëndues apo ankthndjellës. Dhe përveç kësaj, kemi edhe material tjetër psikik që mekanizmi I represionit nuk e lejon që nga I vetëdijshëm, nga I pavetëdijshëm të shndërrohet në të vetëdijshëm. Momenti I fundit në trajtesën tonë është I lidhur me sistemet, stadet e zhvillimit të psikoseksual të njeriut. Freud I listoi të paktën 5 të tilla, 5 stade të tilla. Ne do ndalojmë, ka lidhur edhe me një situatë problematike,
do të kalojmë tek njëri prej këtyre stadeve, stadin latent. Sigurisht në 12 apo 18 muajt e parë, që në njerëzore sipas Freud, është stadin e parë të zhvillimit të tip psikoseksual, stadin oral, pastaj vjen stadi anal, i cili vazhdon deri në moshën 3 vjeç, pastaj deri në moshën 5 apo 6 vjeç kemi stadin falik dhe mbërrim kështu në stadin e 4 që është stadi latent. Sigurisht ne do të shtronim çështje të tilla të diskutim, që është cila do ishte mosha e arsyeshme që prindrit e një fëmije të nisnin përgatitjen e tij si një artist apo sportist i ardhshëm. Ky është stadi latent, i cili sipas Freud, kërkesat e idit, dëshirat e idit janë në gjendje latente. Ky stadi latent vazhdon deri në moshën e pubertetit, për t'i lënë vendin pastaj stadit gjenital. Kështu erdhëm në fund të trajtesës sot dhe vijmë te disa konsiderata të përgjithshme. Po themi që teoria e Freudit ka edhe përkrahës të shumë, por edhe kundërshtar të shumë. Sigurisht është e pamundur të mohohet roli i Freudit si psikolog, si themelues i drejtimit psikoanalizës apo kontributi i tij, jo vetëm në teorinë për personalitetin, por edhe kontributi në lidhje me teoritë me çështje të tjera apo me koncepte të tjera në psikologji. Ne kemi përmendur temat më parë të ëndrrat dhe telepatia apo kontributet të tjera. Nga ana tjetër, ka pikpamje të kundërshtarëve të Freudit, sipas të cilëve Freudi vlerëson rolin e seksualitetit dhe personalitetit njerëzor, apo nënvlerëson rolin e femrës, apo vlerëson rolin e 5 viteve të para në jetën e individit njerëzor. Sigurisht edhe këto kundërshtim, me të cilat Freud ishte përballur gjatë kohës që mbante leksione, mbante dhjetra leksione për gjatë një viti në vende ndryshme, por ishte përballur me këto polemika që në kohën që ai jetonte dhe që sigurisht edhe leksionet e tij ka një përgjigje për këto kritika apo për këto kundërshtim. Unë Freudit u vazhdua më vonë nga nxënësit e tij, nga studentët e tij, të cilët edhe themeluan shkollën e përmendur në orët e mëparshme, të përmendur Adrin apo Jung apo dhe autorët të tjerë. Kjo ishte në tema e sotme. Tema e parë për ditën e sotme dhe ju kemi për leksion. Faleminderit.